Ekstra lirë në Interax, që më është 95 cent, miel 3,19 euro, kufsh pule pasht 5,65 euro, sujuk industrial 2,39 euro, lëng frutash 1,09 euro, çokolat 49 cent, musli 1,49 euro, deodorant 1,29 euro, tenxhere graniti me tigan 24,99 euro, tupan elektrik 29,99 euro, tharëse për roba 19,99 euro, tepidhome 16,99 euro, pantolla të shkurtër për meshkuj 4,99 euro, papuqe për femra ose meshkuj 2,99 euro, çantë plazhi për femra 3,99 euro, kostume të larjes për vajza ose djem 5,99 euro. Interax, ekstra lir, ekstra mirë.